ndryshe. Lorenz Vangjeli është shprehur se ka bërë paqe me veten pasi ka arritur në përfundimin që ka thënë kështu, pikërisht ti. Tani kam bindjen që femrat nuk kuptohen. Dhe po i pranoj kështu siç është. Për zotin, unë kam thënë këtë. Bravo. Nervozohem thua, wow, kur nuk më besojnë. Po nuk jeni për të besuar tani. Më te i thot Vangjeli ka përmendur një shprehje. Kur mos gënjej një burr dhe kur mos thuaj të vërtetën para një femre. Edhe këtë diet. Edhe po të të pyes për orën, thuaja 5 minuta para ose 5 minuta mbrapa. Se pasaj të bëhet vetë se vërtetë. Prandaj doni që unë të isha këtu, që ti dëgjoja me veshët si e mi. Jo, si dëshmitare dhe si një provë. Tre burra, çfarë do thoshim të vërtetën? Të vërtetat janë shumë të trishtuara. Ekziston Zoti se ekziston Zoti. Pra, unë duhesha që ju të mashtroni. Ja, gjëra të këtij lloji. Atë pyetjen ja bërat, apo kjo është kush është e vërteta jote? Kush është specialiteti? Specialiteti. A do të thënë, atëre po unë sa do të bëja, do bëja, bëja vetëm një shtesë tek ajo që kam. Nuk i heq asnjë presë, është një prezantimi që thotë. E kam në internet apo? Sun kur e dëgjova për herë të parë më duk shumë e mençur. E jotja është. E jotja është. Kurse kur erdhi ai muhabeti i orës, ti thash, e kuptoi hija. Ti thash, do jetë në një shok i Salcanos këtu. Pas vjes po them ndonjë tjetër apo ta them. Adi, jo, jo, mos e kam, nuk kam. Jo, jo, i sekond, ka dalë ti. Kujtoi një gjë e jashtë. Okej, s'ka problem. Vaj. Ka kjo këmbanda. Po. Është një lloj sikur të shkundin që hajde të thuash një gjë tjetër. Thuaj një gjë tjetër. Për shembull. Mund ta përdorësh edhe vetëm. Se këtu jemi. Po po, vetëm ne jemi. Fjala s'nadë. Domethënë, ta modernët e sot, thon llafin barazigjinore. Për të qenë formalisht korrekt, të gjithë do të thonë po jemi për barazigjinore njërin tjetër. Unë jam. Ti si je për barazigjinore? Ja, pare. Unë jam për përsigjin. Ti nuk ka rësi se kush është nga gjinit e. Jo. Jo mos jam, ti jam. Jam për përsigjinore. Maskullore apo femërore? Po femërore, mor burr. E përsigjinore. Po se si e kanë sjell burrat. Çike feministka natyra. Po se si e kanë sjell burrat këtë dynjë kemi parë. Le të shikojmë, provojmë një grap. Bravo, më pëlqeu kjo. Ndryshe, Top Albania Radio.